Jemi rikthyer në studio dhe tashmë do të shkojmë në një lidhje me Skype në Luginën e Presheves, aty ku është Ragmi Mustafa, kryetari i Keshillit Kombetar Shqiptar në Luginën e Presheves. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Mustafa. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirë, si duket situata në Luginën e Presheves në këtë ditë? Po, situata është tashmë edhe vështirësuar dhe më shumë, pas parasysh një diskriminim që ka ndodhur në vazhdimsi. Kjo situatë ka vënë pa nevojën për mbrojtje sekondare shëndetësore, për të cilat institucione mungojnë në Luginën e Presheves, sepse kemi vetëm mbrojtje shëndetësore primare, që janë këto ambulantët apo Shqipërisë si quhen qendrat familjare të mjekësisë. Në Bujanovës deri më tash ka 4 raste të infektuara me koronavirus, përderisa në Medvez 1 dhe fatmirësisht në Preshev deri më tash nuk kemi pasur të infektuar me koronavirus. I gjithë Serbia ashtu që është shpall situata jashtëzakonshme, është në një vet izolim total, edhe Presheva, edhe Bjanosi, edhe Medvegja, nuk funksionon treg, ekonomia, përkatësisht bizneset, çfarë ka vërë në një vështirësi dhe më të madhe jetën e përditshme të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Unë shpresoj që kjo mos të kthehet në një katastrofë të getos humanitare, nga se kryesisht jetesën shqiptarët të Luginës së Preshevës e kanë siguruar nga ekonomitë familjare, bizneset familjare dhe remitancët të cilët kanë ardhur nga perëndimi. Pasur parasysh gjendjen edhe në perëndim dhe në rajon se çfarë është, unë shpresoj që kjo mos të ndikoj në një katastrofë humanitare. E kuptoj, mirë, do të ndalemi pas edhe në aspektin ekonomik, por le të ndalemi njërë në aspektin shëndetësor. Ka pasur një reagim pak ditë më parë edhe të kreut të shtetit në Shqipëri, zotit Meta, edhe të kreut të opozitës. Ka pasur një reagim nga qeveria shqiptare, keni ndjerë në një ndim, do një mbështetje, do një insistim për qeverinë tuaj aty për të marrë masa dhe për të reaguar, për të dhënë më tepër mbështetje në përballimin e kësaj situate? Në patër parasysh që Lugina Presheves përfshin 3 komunat, Preshev, Bjanoz dhe Medvegj, dhe Preshev, Bjanoz dhe Medvegj janë krijuar këto shtabet e krizave për të menaxhuar situatën. Deri më tash, me sa kam kuptuar, nuk ka pasur ndonjë ndihmë konkrete qoftë nga Kosova, qoftë edhe nga Shqipëria. Ajo që ka nevojë dhe është shprehur në një nevojë e madhe është fillimisht për stafin shëndetësor, për mbrojtjen përkatësisht me maska dhe doreshka, mbrojtja e njerëzve që janë në linjën e parë të luftës me koronavirusin, dhe dyta sigurisht ka të bëjë me këtë aspektin ekonomik. Ta theksoj edhe këtë që në Luginë Preshevës nuk ka një spital të specializuar. Nuk ka një spital Covid, le të themi, për të përballuar në qoftë dhe do të ketë raste dhe para. Jo, të gjitha rastet dërgohen për trajtim në spitalin e Vranjës, që është në rrethin e Pçinjes, ku asnjë shqiptar nuk punon deri më sot dhe nuk ka punuar deri më sot. Pra, kjo e justifikon edhe kërkesën e shqiptarëve të Luginës së Preshevës me planin 7 pikësh, kur kanë kërkuar që të ndërtohen edhe institucionet e mbrojtjes shëndetësore sekondare. Dhe patur parasysh që nuk kanë njerëz të cilët drejt për drejt përballen me ta, e shton frikën, ndjesinë e një pasigurie dhe më të madhe të trajtimit të drejtë të rasteve të infektuara me Covid. Pra ju deri tani nuk keni as edhe një masë të marrë, nuk ka as edhe një reagim. Edhe nga që deri më tash, sa i përket qeverisë Kosovës dhe Shqipërisë, përveç rasteve me të cilët jemi marrë me çështjen e disa studentëve që kanë shprehur kërkesën për t'u kthyer në shtëpitë e veta, raste në këtë fazë të krizës deri më tash nuk ka pasur ndonjë ndihmë konkrete. Zoti Mustafa, qytetarët janë të izoluar në shtëpi, janë të vetë karantinuar. Sa ndikon kjo në situatën ekonomike, në përballimin e situatës? Ju problematika keni pasur të theksuara edhe para se të ishit izoluar, pra edhe kur lëvizte disi ekonomia. Në këtë situatë, sa mund ta përballoni dhe nëse kjo zgjat, cili do të jetë plani B? Ashtu si që theksuat edhe ju, sigurisht kjo ka rënduar dhe vështirësuar tej masë situatën ekonomike, dhe jo vetëm atë ekonomike, po edhe ka paralizuar në tërësi jetën, sepse në Serbi me shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme ka që 2 fundjava, më shumë se 24 orë përkatësisht të fundjavë ka qenë mbi 72 orë ora policore, me që rast askush ka mundur as të dalë, qoftë edhe për nevojat elementare.
ndërkaq ekonomitë familjare dhe bizneset nga e cila kryesisht shqiptarët e Luginës së Preshevës kanë jetuar dhe sigurisht nga remitancat që vinë nga perëndimi, përkatësisht nga vëllezërit dhe motrat tona, ku çdo familje, çdo i dyti është në perëndim, besoj që do të krijohet një hapësirë për ndihmë solidare. Ka pasur disa iniciativa, disa organizatave humanitare, megjithatë ato janë të pamjaftueshme për të ardhur në ndihmë njerëzve dhe po shpresoj që kjo mos të kthehet në një katastrofë humanitare. Unë e kuptoj që syt janë nga remitancat edhe nga emigrantët, po domethënë nuk duhet harrojmë që kjo është globale edhe shumica e vendeve janë tashmë të izoluara edhe këta qytetarë pra emigrantët, përfaqësuesit e këtyre familjeve janë tashmë të izoluara edhe marrin ndihmë nga shteti dhe kjo e bën akoma dhe më të vështirë për të siguruar të ardhurat dhe për ndihmuar edhe familjet e tyre në Luginë, kështu që s'mund të rrim gjatë gjithë kohës me syt nga emigracioni, po duhet gjenë mekanizma edhe brenda për të reaguar. Në këndvështrimin tuaj, cilat janë masat emergjente që duhet të merren ose reagimet e para të cilët duhet të jepen në këtë moment për Luginën e Preshevës? Unë shpresoj që edhe në qeverinë e Shqipërisë, edhe në qeverinë e Kosovës janë duke ndjekur situatën në përgjithësi, posaçërisht edhe në Luginën e Preshevës, më shumë se kur jemi të lënë në mëshirën e fatit. Kemi nevojë me mjetet, pajisjet shëndetësore, primare, në mënyrë që kur shprehen rastet me infekcion të COVID të trajtohen mirë, përkatësisht linja e parë e frontit që luftojnë me COVID janë personeli shëndetësor, andaj do duhet të kemi kujdes që ata të mbrohen. Dhe nën dy do të ishte mirë të mendojë një plan edhe solidariteti për shqiptarët e Luginës së Preshevës, sepse për këtë muaj vrehet shumë e theksuar një situatë jo e favorshme ekonomike, e cila do të rëndoj shumë dhe unë po shpresoj që kjo mos kthehet në një geto humanitare. Nuk janë shumë shqiptarët e Luginës së Preshevës, unë kërkoj që edhe qeveria e Shqipërisë, ashtu siç e ka të përcaktuar edhe me kushtetutë, po edhe qeveria e Kosovës që ka të drejtë morale të tregoj solidaritetin dhe të tregoj vëmendjen e mjaftueshme për nevojat dhe kapërcimin e kësaj situate shumë të rënduar globale. Sa është numri shqiptarëve, sa janë shqiptarët e Luginës? Sa janë shqiptarët në Luginën e Preshevës? Për sa shqiptar flasin? Statistikat gjithmonë variojnë, por ne konsiderojmë që jemi rreth 100.000 shqiptarë preshebianos dhe medveq, po sigurisht një pjesë e madhe të ne ka nevojë edhe për ndihmë në këto momente. Po për personat të cilët kanë probleme shëndetësore, kanë nevojë për një trajtim, sepse flasim të gjithë për COVID, po nuk duhet harrojmë që ka një pjesë madhe të njerëzve të cilët kanë problematika, kanë sëmundje kronike, kanë nevojë për trajtim. Çfarë ndodh me ta? Deri me tash ka pasur disa raste që janë lajmëruar për t'i dalë në ndihmë me barna të saktuar dhe me asistencë të saktuar shëndetësore. Ju ta theksoj se sistemi shëndetësor primar ka funksionuar këtu edhe në të kaluarën, ka qenë mjaft efektiv dhe tash është shumë efektiv, por që se nuk e ka mandatin për të trajtuar rastet e COVID, do me thonë rastet të tjera të ndërlikuara. COVID sigurisht po shprehet shumë tek rastet që kanë probleme shëndetësore e më pas po e ndërlikojnë situatën e tyre. Deri më tash, unë konsideroj që është mirë duke u menaxhuar deri diku situata, pasur parasysh statistikisht se sy që kemi një person të humbur nga komuna Preshevës që nga 24 marsi kur është lajmëruar se është humbur nga pjesa e Kosovës duke ardhur në Luginë të Preshevës dhe deri më sot për të nuk kemi asnjë informacion. 4 persona të infektuar, pjesa të cilët janë me COVID-19 në Buenos nuk janë të komunitetit shqiptar, megjithatë COVID nuk njeh komunitet ngjyrë apo fe dhe etni e kështu me radhë, dhe një rast i infektuar me COVID në Medveq. Pasur parasysh që në Serbi ka diku rreth 80 vdekur, mbi 80 vdekur nga COVID-19. Një rast i cili është i evidentuar që është nga komuna Bjanovcit, ndërkaq ka të infektuar rreth 3.000, domethënë 3.600 të infektuar me COVID. Ne po konsiderojmë
se shqiptarët kanë ndërmarrë të gjitha masat sipas rekomandimeve të ekspertëve deri tash, për shkak frikës së madhe se kanë të pamundur të menaxhojnë një situatë e cila do të ishte alarmante sa i përket infeksionit apo përhapjes në masë të COVID-19 ndër shqiptarë në Luginë të Preshevës. Mirë, zoti Mustafa, në një pyetje të fundit, nuk është hera e parë që shqiptarët në Luginën e Preshevës janë dirë le të themi të braktisur ose pa mbështetje ose mund të kenë marrë premtime të cilat ndoshta nuk janë mbajtur kurrë në situatën që ne jemi, në situatën që ndodhemi. Prisni reagim dhe nëse po, nga? Sigurisht se po. Sigurisht unë po shpresoj që dhe ky emisioni juaj do të thras dhe do të jetë një alarm, një këmbën për gjithë ata që vendosin për këto çështje. Andaj ftoj që të kemë vëmendjen e mjaftueshme edhe ndaj shqiptarëve të Luginës së Preshevës, jo vetëm premtime dhe deklarime kote, po me ndihmë konkrete sa i përket pajisje shëndetësore, përkatësisht mbrojtjes shëndetësore primare dhe sa i përket ndihmës solidare për shqiptarët e Luginës së Preshevës, si nga qeveria e Kosovës, si nga qeveria e Shqipërisë, besoj që kanë për obligim të kemë vëmendjen edhe ndaj shqiptarët e Luginës së Preshevës. Unë do falenderoj shumë zoti Mustafa, të uroj ditë të mbarë, shpresoj që të përballohet sa më mirë situata dhe shpresoj që të ketë një reagim si nga qeveria e Shqipërisë ashtu edhe nga ajo e Kosovës në mbështetje të shqiptarëve në Luginën e Preshevës. Faleminderit. Dhe faleminderit për mundësinë. Ditë të mbarë edhe në vijim.